Kjo femra këtu është femra ma gjeloze në botë, dhe s'keni me besu se qëfar i bën aje të dashurit soj. Femra quët Debbie Wood dhe është femra ma gjeloze në botë. Ajo ja kontrollon ati qdo herë telefonin sa herë ai vjen në shtëpi. Ja kontrollon letrat të shtetit apo të punës që i vin tek dera, si për shembull posta ose ndaj gjaj punës. Ajo kur nuk e lejan ato me dal jashtë me shok dhe me dal vetën as që bëhet fjalë. Dhe gjithashtu nuk e le me kqyr ndaj emision ose serial në televizor ku ka femra, sepse ka frikë se mos po nxehet ose po tërheqet prej tyre.